E pash një video, këta gazetarët që kishin dalë atu para Albinit e kishin qitë mikrofonat për toke, që Albini po na injoron. Po qysh mos mo ju injoru bre juve? Veç kallzon ju. Po ja kallzoj do sene që nashta dikush i ka harru. Me njëherë mas luftës, ju të njëjtit, gazetarët e njëjtini, që ata që keni bon propagandën për LDK-n, që çdo banesë që u zonë në Kosovë, keni thonë që UÇK-ja. Kur nuk keni fol ju për emnat përveçëm, veç e keni shti komplet UÇK. Nejse, kaloja për një 8 vjet e keni bon qatë punë kështu me zell. 8 vjet keni thonë që UÇK ka vjedh, UÇK ka vjedh, UÇK ka vjedh. Ta merr mendja që këtë ushtarë të UÇK-së pa të bo me banesa e me shtëpia me. Kur dihet 99.9% e ushtarëve janë fukara. A ju e keni bo qatë punë për 8 vjet a 9 vjet, deri sa ka ardhë Thaçi. Erdh Thaçi ai, nëse qatë punë ja vnali, ju bleti edhe u qu tani ma mas vetë. Të fol mirë për Thaçin e për UÇK-n ka pak, po jo shumë, po ma shumë për PDK-n, se jo për UÇK-n. Edhe më kujtohet mirë deri para një vjete, ju televizionet Kosovës edhe gazetarët, kur një ushtar të UÇK-s nuk e keni marrë në emision. Qaq pisa që i një. Kur asë një nuk e keni marrë. Tash po dilni për çdo dit, i shoh televizionet për çdo dit, shkojnë i gjojnë do ushtar, të kallzu ata tregimet e veta, ngratit reale, gjysh i kanë ndodhë në jetë, edhe se që ato po i shiten tash për klikime, jo që i keni respekt ata ushtarë, jo që e respektoni ushtrinë, jo respektoni veç parët. Po deri dje kur nuk i keni marrë, deri dje i keni pas veç komandantat. Tash komandantat nuk po japin klikime ma në për YouTube, në Facebook, në përsene, tash keni nis me marrë edhe ushtarët. Se qaq që jeni ju, pe dini çka po du me i thonë, çka jeni ju, mos t'ja përmeni emnin. E tjetra është që mu më pengon shumë ju të njëjtë gazetar, për shembull, që jeni. Ju i keni thonë PDK-s edhe AAK-s, e dini kush jeni ju, që keni thonë janë parti kriminale që kanë vra njerëz me pare. Kjo është e vërtet. Që se dikush del më thët që nuk është e vërtet, unë ja qoj videon. Ju jeni që ata që UÇK-n e keni qu kriminale, PDK-n e keni qu kriminale, AAK-n që ashtu kanë vra njerëz me pare. Edhe sot dilni edhe kundra Albinit, se Albini ja vnali, ja fshujti, ja ai s'po nin bosh hiç për juve. Ai nuk është ka nin për juve që në gjallë hiç. Edhe bosh mirë për e bën. Bile bosh krenar me një kryeministër si Albin Kurti, që nuk po nin për juve gazetar që në Kosovës. Edhe besa ta që njës, po bosh heq bre nuk është të e vras. As në emision, as deklarat, as heq, bosh heq, burri fort. Që ato juve për ju dhamë, se s'po e pagun, për që ata i keni kthy krejt ment, i keni kthy ka Beogradi, sa i për ju manë me para, alo, Vučići, a ju manë, i këqyri do gazetarë sot që mbrojnë kishe UÇK-n, a babe bab gjysh, i kanë pasur të bosha, shpiuna. Krejt që ta që dalin në për çdo natë që dalin në për intervista, sa në të poshtë për pjetë, krejt janë njëjtit bre. Krejt babe bab gjysh i kanë pas shpiuna. Babe bab gjyshët bosha. Tre shekuj kanë punu e kanë jetu e kanë hangër me shpi bashkë. Sot dalin edhe kishe për ta mbrojnë UÇK-n. Po s'ta mbrojnë, ai ta denigron UÇK-n. Se ai është të bash, ai e ka për qëllimet e veta. Ai nuk e ka pse e do UÇK-n apo e mbron UÇK-n. Ai e ka për interesa personale. Sikur njoni pe Liponarit që pe dini që i boni 27 milion. Pasuni, pej një bunarit. Tash i njëjti quhet qaj njeri edhe ta mbron në që kërë, t'i mbron komandantat. Po pse o të mirë o popull, a qati njeri t'i besoni ju, edhe delni folni me, me fjalë një gazetari qysh është aja. Pa gjithçka mundet me konë, bre, veç gazetar këta tot nuk janë. Jo veç aj, po shumica. Pa jo është a din kryekomandanti i, i këtyne është aj. Edhe aj tjetri, tash që kish dalë, djali atina që kish dalë 5.000 euro rrogën të marrë me shpionu për Rusinë. Ai që ka ikë në Shqipni, se në Shqipni tash, se pe e lexojnë gazetat shumë atina, portalin në Shqipni pe e lexojnë, 6 vetë në ditë ja lexojnë portalin e tina. Pe dini kush është ai. Edhe halo, tani jo, anina kënina. O të mirë, o popull, nalo veç me no, veç nalo hen këqyr në YouTube o burri fort. Veç të njëjtin njeri merret para 3 vjetë, para 4 vjetë, çka ka thonë për UÇK-n, çka ka thonë për Thaçin, çka ka thonë për Kadrijen, çka ka thonë për Ramushin, çka ka thonë për krejt këta gjenë. E qysh mundet bre me dalë ai mirë tash? S'po moj bre me kuptu edhe unë burri fort. S'po moj, një njeri që del në televizor thët PDK ka, ka ba vrasje me pagesë, me gjitha AK'në, e tash njëjtit unë mi besu me thonë që ai po ma dojka UÇK-në. Ai po mbrojka UÇK-në, jo, ma s'mund ata njeri me ta mbrojt UÇK-në, jo, jo të mirë, jo, gabim e keni. Më këto, në kry, tak, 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 thonë, e, ku je, mërë, se nuk shkon kështu, ja.